Shqipëria nuk ka kohë për të humbur me kthime pas, aq më tepër tani që nuk kemi më 100 probleme të trashëguara nga qeverisjet e kaluara. Ky ka qenë mesazhi që kandidati për deputeti Qarkut Korç, njerëzi drejtues politik i Partisë Socialiste për Juglindjen, ka dashur të ndajë me banorët e fshatit Shamoll dhe Malavec. Për Niko Peleshin, qeverisja aktuale është duke rikthyer besimin në vend dhe ka mundësinë e zhvillimit të sektorëve të rinj për rritjen e ekonomisë. Për këtë Peleshi ka kërkuar një mandat të tretë qeverisës për të ngritur fshatin dhe ekonomin fermere në një shkallë më lartë. Këto janë zgjidhje të rëndësishme për Partinë Socialiste, edhe për të gjithë ne, sepse një votues i djathtë duhet votojë për të mirën e vet. Dhe kur ne punojmë mirë edhe për të majtët dhe për të djathtët. Pas 8 vjetësh kemi tejkaluar ato problemet që gjetëm 2013-ën, janë shlyer borxhet, kemi dalë në sipërfaqe, kemi fuqizuar përmes reformave. Ndonjëherë dhe të dhimbshme, vetëm përmes reformave mundëm të fuqizojmë buxhetin dhe tani jemi në fazën që atë ekonomi të rritur, krahasuar me ku e gjetëm, ta kthejmë në të mirë të investimeve publike për qytetarët në qytet dhe në fshat. Ne jemi duke rikthyer, le të themi, besimin që edhe në qytete më periferike, më larg Tiranës, ka mundësi të lindin sektore të rinj, ka mundësi të ketë rritje ekonomike, siç ndodhi për shembull në Korçë me turizmin. Shqipëria nuk ka kohë për të humbur e për të kthyer pas. Nëse kemi bërë 3 punë këtu, hajde të bëjmë 30 të tjera në këtë mandat, sepse nuk i kemi më duart e lidhura nga borxhet e 2013-s edhe nga 1000 probleme që trashëguam. Shumë gjëra i kemi zgjidhur, kemi plotësuar gjithë kuadrin ligjor. Këtë kërkojmë edhe nga ju. Një mbështetje të ngjitur një shkallë më lartë, për të ngjitur fshatin shkallë më lartë, qytetin shkallë më lartë dhe ekonominë e gjithë secilit një shkallë më lartë. 0 deri në 400 mijë lekë, ne e kemi 0%, ata tonë do ta bëjmë 9%. Në një sipërmarrje, si që tatohet një sipërmarrës me xhiro miliona euro, ashtu do tatohet edhe një minimarket i vogël, një biznes i vogël, një ambulant, një fermer apo një njeri që merr një rrog minimale. Këtë thon ata. Tani këto lloj eksperimentesh të bëra më parë, ne nuk kemi më kohë të përsërisim.